Namik Dokle ka tentuar të vrasë Sali Berishën në vitin 1996, ndërsa i ushtronte mandatin e presidentit. Ky është fakti i ri që ka publikuar sot deputeti demokrat Azgan Haklaj, pasi akuzoi mbrëmë në parlament zotin Dokle se kishte paguar me 500.000 dollar një banor të Kuksit me emrin Zenel Sopi për të vrarë presidentin Berisha. Në një intervistë për televizionin Klan, deputeti Haklaj tregon se pse i dështoi ky atentat i publikuar për herë të parë prej tij mbrëmë në parlament. A mendoni një reagim shumë tash për të zotit Dokle për shembull duke ju paditur juve në gjykatë? Le të mbaditis në zotit Dokle, s'ka asgjë. Unë do të vazhdoj të qëndroj në ato që kam thënë sepse do t'i argumentoj dhe do t'i vërtetoj. Për çfarë viti bëhet fjalë në një miting në Kukës keni thënë? Bëhet fjalë për vitin 96 kur Berisha ja ishte president. Dhe Dokle bashkë me kryetarin e Partisë Socialiste të Kukësit atëherë ka tentuar të kompromitojë njërin prej personave që unë përmenda në parlament për të realizuar një gjë të tillë, cilën unë e deklarova në parlamentin shqiptar. Prej person ka pranuar sipas dijenive tuaja apo nuk është mundur të realizohet ky atentat? Personi është konkret. Është bërë një kompromis, pastaj ka dhe një person tjetër që ka ndërhyrë dhe i ka ndryshuar mendimin personit i cili ka lidhje me të. Personin për cilin unë flas, cilin do ta bëj publik, e kam bërë publik emrin e tij dhe do ta vazhdoj ta bëj publik përsëri. Është person publik, kryetari i partisë Ballit Kombëtar të qytetit të Kukësit, zoti Baseleze, i cili ka ndërhyrë dhe ka mjanuar një gjetë të tillë. Zoti Haklaj nuk nguron të tregoj privatisht fotografit që ka paraqitur dje në parlament ku zoti Dokle, i veshur sportiv, është i shoqëruar prej dy burave, njëri prej të cilit deputeti Haklaj thotë se është vrasi i paguar prej ti. Ndërsa në publik do të nxjerrin datën 2 maj, kur është përcaktuar data e mocionit për debat për shkarkimin e shefit të shërbimeve sekrete Fatos Klosi, thotë zoti Haklaj.